Mirë se u rikthyet në program, sigurisht që hidratohemi pak me ujë lajthiza, shqyqy që e kemi, që na jep një ndihmës. Dhe pa diskutim, ndjes, pa diskutim që do flasim, do japim disa informacione të cilat janë vërtet shumë të nevojshme. Unë ju thash pak më përpara që kemi zgjedhur sot të flasim pak për tregun e real estate apo tregun e qiradhënieve, qiramarrjeve, por flas tekstualisht atë çfarë ne do të prekim se real estate-i ka brenda shumë element. Ju e dini që kur flas për këtë temë Armand Shkëmbi është në studio, mirëmëngjes mirë se erdhe. Mirëmëngjes Alban. Armandi ju e dini shumë mirë është një ndër ekspertët më të njohur të real estate-it në vendin tonë, edhe sigurisht ka ardhur sot për të na dhënë disa këshilla. Nëse keni nevojë të dini se cila është mënyra më e mirë për të dhënë një pronë me qira, qoftë shtëpi, apartament, qoftë dyqan, qoftë garazh, çfarë lloj gjëje që mund të doni të jepni me qira, sot ju themi sekretet e vogla. Absolutisht. Tani, unë dua të di, po futëm direkt në temë, është më mirë nëse ke apartament, ke për dhënë një apartament me qira, është më mirë të japësh në përmjet agjensive apo vetë, dhe pse? Dhe të them unë, ndoshta mund të japësh edhe vetë, ka shumë njerëz që japin vetë dhe s'ka zgjidhje të keqe, jo gjithçka do kalojë nga agjensit imobiliare. Çështja është që duhet të kesh 2-3 njohuri bazë. Pra, nëse ti ke një apartament që je prej vitesh me qira, ja ke marr pak dorën, është okay, jep e vet. Nëse në fillimet e tua, puno pak me agjenci që të akumulosh ekspertizë, pra të dish si gjendet klienti, ku gjendet klienti, si vjen termat e kontratës. Pra, duhet të kesh pak njohuri. Herën e parë është vështirë. Me kohën e mëson se nuk është ndonjë gjë e vështirë. Pra mund ta anashkalot agjencia në momentin që ti ke dhënë paktën një herë. Po ta kesh dhënë disa herë, bie fjala, kontrata është pika kyçe. Shumica e njerëzve në Tiranë, besoj edhe në Republikën e Shqipërisë, zgjedhin që të bëjnë kontratë me spalve dhe jo kontratë tek noteri. Arsyeja për mos të paguar atë taksën e famshme të shtetit që është diku tek 15%. Tatimi mbi të ardhur, tatimi burim, ka disa emra. Dhe për të evituar të taksë japin bën një kontratë mes dy palëve. Është okay deri diku, çështja është mund të komplikohet marrëdhënia. Nëse marrëdhënia komplikohet, bie fjala ai që të merr shtëpinë me qira, dëmton plaçka që ti ke aty brenda, apo bën ndryshime strukturore, apo ikën pa paguar, si do ta gjesh ti të drejtën tënde? Është vështirë me gjithë të drejtën. Ne shqiptarët kryesisht nisemi ta gjejmë të drejtën me njëri tjetrin, jo përmes institucioneve. Nuk jemi shumë të mësuar me institucione. Kemi fort besim të këto, por unë kujdo që jep një shtëpi me qira, i sugjeroj të bëj një kontratë noteri. Paguaj 15% tek shteti që të kesh një dokument ku të kapesh, sepse ti brenda në shtëpi, përveç shtëpisë, se muret nuk ka për të prishur njerëj, bojën ndoshta ta prishin, po edhe boja kushton sa lek, bënia 500 lek të lyesh shtëpinë. Mund të dëmtoj pajisjet që ke në shtëpi, mund të iki papaguar, mund të ndodhi shumë gjëra dhe ti nuk ke se si të mbrohesh. Këtë e sugjeroj gjithkujt. Vlen kjo vetëm për apartamentet apo vlen edhe për pronat të tjera, për garazhit, për dyqanet? Për gjithçka që ka mall brenda. Pra, nëse garazhi është bosh, nuk ka se do dëmtoj ndonjë gjë. Maksimumi do të iki papaguar kështu me radhë, por nëse ke mall brenda duhet ta mbrosh këtë investimin tënd. Si do ta mbrosh investimin tënd? Që ndodhë është që shumica e njerëzve kanë investuar shumë në shtëpiat që japin me qira, ka nga ata që janë ustallar dhe investojnë pak me një koqirlik. Ata janë më të zgjuarit. Ashtu, a? Po, po. Sepse ca bëjnë atë projektin e shtëpi sikur do jetojnë vetë. Të dhënit me qira, të jetuarit vetë janë dy gjëra të ndryshme. Me qira duhet mobiluar në mënyrë të hollë, mundësisht me produkte të lehta, jo luks, jo perfekte, se tjetri se ka shtëpinë vet, nuk e mban mirë. Edhe unë dita dalloj një njerëz që ka përvojë të qiraja, ka mobiluar lehtëshëm shtëpinë nga dikush që ka shijuar projektin e ka bërë super bukur shtëpinë, tani do ta japi me qira, vetë i vë një çmim të lartë, nuk e jep dot ose ja vë çmimin pranueshëm e jep, por ka frikë se i dëmtojnë tani mallin që ka aty brenda. Pra do gjetur një balancë aty, do pak njohuri. Dhe njoh njerëz që kanë nga 10 apartamente në Tiranë, mobilojnë lehtë, i japin rregullisht çdo 6 muaj, çdo 1 vit, çdo 2 vjet, ja kanë marrë dorën kësaj pune. Një pjesë punojnë me agjenci, një pjesë i japin vetë. Japin vetë. Ka shumë njerëz të cilët japin me qira shtëpitë e tyre? Po, është bërë biznes masiv në Tiranë kjo punë. Ka plot njerëz që japin nga 1 deri në 10, kam dëgjuar unë, më shumë nga 10 nuk kam dëgjuar, se do ishin biznese të mëdha, që japin shtëpitë me qira rregullisht. Njerëz të zgjuar që kanë filluar të investojnë dal nga dal. Shikoj ku është sekreti i shtëpisë me qira. Unë e ti sot, një qytetar i zakonshëm, kursen 20.000 euro, që për ca mund të duket shumë, po kursen 20.000 euro në kaq vite, dhe shkon e blej një apartament, po themu 1+1 që bën 70.000 euro, 50.000 ti e banka, 20.000 i ke vetë. Tani ti fillon e jep, po them 300 euro me qera. Me këtë 300 euro shin e qeras, letë që mund të paguash këstin e bankës.
besoj del dhe pak fitim, po ja po them jek e jek, dhe me kohon që ratë fillon e rritet, rriten, kësti jo të bie, ose rikostant, dhe që ndodh në kryet të 10 viteve, fillon që kjo shpit të tjapi të lek, përveç se paguan kësën e bankës, fillon e fiton 50 euro, për 5 vite të tjera, 100 euro, pra me kohon bëhet cash pozitiv, një shtëpi edhe në me qera, diku pas 10 viteve bëhet cash pozitiv, pra ti e plek, me gjithse ti e duke paguar kësën e bankës, fillon bëhet pozitiv. Plus që ke dhe pronën tali. Dhe është biznes shumë i mirë, por do një urinë të veta, si çdo biznes tjetër. Duhet shtëpjet vogla, një garsonjere, 1+1, deri te 2+1, po 1+1-shat e vegjel janë perfekt. Jo shtëpia të mëdha, se ka shumë njerëz që kanë marrë shtëpia të mëdha, 2+1, 3+1, i kanë mobiluar luks, nuk i japin dot me qera. Pse? Sepse vetë çmimi shtrenjt. Dikur në Tiranë ka pas shumë të huaj, oje që investime më thet thash. Sot shumica e shtëpive me qera jepen tek shqiptarët, nuk jepen tek të huajt. Dhe kapaciteti i shqiptarëve për të marrë me qera është 300 euro, 350, po vajti te 400, shtrëngohet pak, te 500 nuk e jep dot me qera. Është shumë e vështirë ta japësh 500 euro me qera një apartament. Ne na kërkojnë 250 euro, po agjencitë s'para kanë prona aq të lira, se japin vetë pronarët pronat e lira, po nga 250 euro deri në 350 është kapaciteti i shtresës mesme shqiptare. Pra dy të rritur që punojnë kanë punë të mira, marrin nga 600.000 lek, mund ta paguajnë një qera aq. Të tillë, po. Po 500 euro, 600 euro nuk e paguajnë dot. Dhe klienti kryesor për qera në Tiranë sot janë shqiptarë, nuk janë më të huajt. Të gjithë marrin shtëpi për t'i lënë me qera dhe mendojnë se do vi një huaj që do paguaj shumë, do ta mbaj shtëpinë mirë. Ka mundësi që nuk bien atë çmimet e qerave. Në momentin që tregu, flasim për një moment kur ka patur një ngopje të madhe nga investitorët e huaj dhe nga njerëz se cilët paguanin nuk pyesnin fare për çmimet dhe sigurisht që tregu kështu është, kështu funksionon kur ka njerëz që paguajnë do rrisë çmimin. Tani nuk është më njësoj, ti po më thua vetë si ekspert i kësaj fushe që tashmë janë shqiptarët që i marrin. Po shqiptarët ne dim, po ne dim shumë mirë çfarë kategorie shqiptarës marrin shtëpi me qira. Ai që ka një shifra të mëdha, pra ka të ardhurat të mëdha blen, nuk rri me qira. Po të marrë rastin tim, unë jam duke blerë një shtëpi tjetër dhe duhet të rri 6 muaj deri në një vit me qera. Do marr një apartament diku tek 350 euro. Unë jam shtrese mesme, nuk jam i pasur. E, pra e pranoj diku te 350 euro, nuk e marr dot 500 euro, se është shumë për mua, për të ardhurat e familjes time. Çmimet nuk bien sepse Shqipëria është ekonomi keshi. Pra, njerëzit nuk e kanë marrë këto shtëpia që jepen me qera, nuk i kanë marrë me kredi dhe tani banka çdo muaj do këstin. I kanë blerë kryesisht me cash dhe nuk kanë presion financiar. A pra, lidhemi edhe një herë tek ajo tema që kemi folur më përpara, që janë të stokut. Janë stok. Në Tiranë kam e mirë apartamente bosh miku im. Duhet të rregulluar nga qeveria me ligj, po se diskutojmë dot sot atë punë, që të gjitha pronat, si për shitje edhe për qera, të vije në funksion se ka me mira apartamente bosh. Ne kemi klient që preferojnë të mbajnë bosh dhe mos të ullin çmimin e qeras. Dhe që, sekreti tjetër e qeras kush është? Anglezët për shumë, që e kanë shpikur fjallën pron, e din që sekreti qeras është të ri gjithmonë prona plot dhe jo çmimi i qeras. Pra, nëse ti ke një apartament dhe do të japësh 400 euro, është më mirë të japësh 350 euro dhe ta kesh gjithë kohës plot, se sa të humbasësh një muaj, dy muaj pa dhënë me qera. Se këto 400 apo 800 euro, po ti shpërndash gjithë vitit, pastaj bie shumë. E, po është që filozofia shqiptarit, o shumë o hiq. O shumë o hiq, ne jemi kokëfort në këtë drejtim, nuk nisemi shumë me parimet e tregut. Prona e ka vlerën, si për shqiptarit dhe për qera, ajse e pranon tregu, jo sa dua unë. E vërtet. Nëse flasim për shifra dhe për çmime për zonat ndryshme, bëjmë një lloj ndarje gjeografike në Tiranë, le të themi se cilat janë zonat më të shtrenjta dhe më të lira. Po. Kush janë zonat më të shtrenjta? Ai nisem nga më të shtrenjta. Më të shtrenjta sigurisht qendra, bloku, rrugë Elbasani. Që variojnë, më thuaj edhe çmimet, të lutem. Po t'i jap një orientim, për shembull një apartament 2+1 në këto zona nga qendra, apartamentet janë të shtrenjta dhe mobilimet janë më luksoze, fillojnë dhe 2+1-shat janë diku tek 500-600 euro në muaj. Po themi rreth qendrës. Që do të thotë blok, rrugë Elbasanit, ka filluar dhe liçeni të hyjë zonat elitare tani. Dhe një apartament e liçeni 2+1 të mobiluar mirë, nuk e merr dot pa 500 euro në muaj. Pra 500 deri në 600 janë. Ne do të folur për liçenin e Fatit, ëh? Liçenin e Njom. Njomin. Të Njomin, se i Fati është thellë. Po dhe i Fati ka çmime të larta. I Fati mund të jetë. Po duket pak për të Njomin. 5-600 euro 2+1, po marr 2+1. 1+1 është diku tek 400 euro në këto zona. Po të fillosh edhe të largohesh pak. Ka qendra fillon e zbret nga 50 euro për çdo rreth, nëse i vëmë ca rraf Tiranës, fillon edhe, përfundon tek Astiri ose te Fresku, 2+1 e merë dikute 250, po tjeti imobiluar mirë 300 euro në muaj.
dhe duke ardhur nga ato zona, duke jo afruar që ndës shtohesh me nga 50 euro. Komune e Parisit, për shumë, 2 plus 1 që është 400 euro në muaj. Po që me mobilim të vjetër, ndoshta e gjenë me 350, po t'i është me fatë. Më thuaj diçka, është më mirë një individ të marë një shtëpi me qëra, plasë për shtëpi tani, po kaloj pak të marësi, jo të këdhënësi, të kompletuar apo jo? Të kompletuar pa diskutim. Pse? Por nuk ja vlen të investosh të këshpia e tjetrit. Ja dhe unë do marë shtëpi me qëra, pas një ave, nuk kam në plan të investoj atje. Ka investuar tjetër kush, unë e marë me qëra, deri sa më duhet mua dhe iki. Me marë plaçka me vete se një piesë e jona duan ato pajisjet e veta dhe përdor fjallën plaçkë se shumica e unë e përdorin. Pra, me marë tani frigorifer, dollap, jo pëse duaj gjera dhe mija është e kotë. Ne shqiptarët në fushën e pronave jemi duke u edukuar pak, të gjithë ne, edhe financiarisht, dhe nuk bën sens financiar të vesh të këshpia tjetrit dhe të investosh në pajisje. Shfrydzo ato pajisje që ka vendosur a i, sepse ti po i paguan legët. Në fund të fundit, po. Mande falenderit shumë që ishen program sot, besoj që kemi dhënë disa këshilla vërtet në nevojshme për ata që kanë dëshirë të japin, apo dhe të marrin prona me qëra. Gjithmonë mirë pritur, unë dashur të kam bërë kështu taksative një herë muaj të kam në studio se s'bën. Edhe unë vim me për të dhënë edhe këshillat që janë vërtet të nevojshme dhe është një treg i cili, siç e the ti, jemi akoma në eksplorim, akoma nuk e njohim ashtu si duhet. Është vërtet.